Përgatitjet për festivalin folklorik kombëtar të Gjirokastrës janë në kulmin e tyre. Por për të ndjekur eventin më të madh të folklorit shqiptar, duket që është mjaft e vështirë, për shkak se hotelet në Gjirokastër dhe zonat përreth janë të gjithë të prenotuar. Fluksit në rritje të turistëve janë bashkangjitur edhe protagonistët, organizatorët dhe admiruesit e festivalit, duke bërë që të mos ketë më dhoma të lira hotelesh apo bujtinash. Madje as autoritetet lokale nuk mund të ndihmojnë dot në këtë rast. Kam 3 ditë që kërkoj një dhomë hoteli për homologët e mi në datat e festivalit dhe sidomos në zonën muzeale nuk po e gjej dot. Prenotime ka pasur për Qeshorin edhe për Korikun që në shkurt tani e kam të pamundur të gjej atyre një dhomë hoteli. Mesa kemi dijeni, të gjitha, mos themi shumica e hoteleve janë fully booked. Presin dhe mirpresin të gjithë turistët vendas dhe të huaj në Gjirokastër. Kjo është diçka që edhe ne na gëzon, qyteti të Gumuzhi dhe të jetë akoma më i bukur se çfarë është në përgjithësi. Administratorët e hoteleve tregojnë kërkesat dhe fluksin që kanë për shkak të festivalit. Rezervimet në gjatë kësaj jave janë të shumta, pothuajse jemi plot me hapësira shumë të vogla në ditë të caktuara, të cilat shpresojmë që dhe besoj se do mbushen gjatë këtyre ditëve. Festivali është shoqëruar me rezervime të shumta, ka patur rezervime, në fakt Gjirokastra ka filluar më herët me rezervime, ka që bëthuaj se plot, po me festivali normal që është tuar më shumë. Të dhënat flasin që për javën që do zhvillohet festivali folklorik, parashikohet që të ketë vështirësi në gjetjen e dhomave të lira edhe në hotelet e qyteteve të tjera të qarkut të Gjirokastrës, si në ato të Tepelenës dhe Përmetit, të cilët që tani kanë filluar të kenë kërkesat të larta pas mbushjes së hoteleve në Gjirokastër.